Teksa ka marrë pjesë në ditën e shahut, një aktivitet sportiv ky i organizuar nga Federata Shqiptare e Shahut dhe Bashkia e Durrësit, kandidati i Partisë Socialiste Van Gjush Dako ka përfituar për të bërë të njohur edhe pjesë të programit të tij për sportin, duke premtuar mbështetje të vazhdueshme, veçanërisht për shahun, për të bërë të mundur kthimin e traditës së shkëlqyer të Durrësit në këtë sport të mendjes. Jam shumë i kënaqur dhe i lumtur që në këtë shesh organizojmë një aktivitet kaq të bukur. Një aktivitet për një sport shumë të rëndësishëm, sportin e mendjes, që është sporti i shahut. Bashkia e Durrësit ka mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështesë të gjitha sportet, por sportin e shahut e kemi pak më për zemër, për arsye sepse këtu krah meje është një mjeshtër i madh, Fatos Muça, njeriu i cili ka ngritur lart emrin e shahut, jo vetëm si kampion, super kampion i shahut në Shqipëri, por edhe në arenën ndërkombëtare. Ne do të mbështesim shahun, këtë sport, që ta kthejmë atë sa më masiv, por nga ana tjetër kërkojmë edhe cilësi, sepse traditën kampion të Durrësit nuk duam ta shkëpusim nga ky qytet.